BD me të njëjtin ekip që ka humbur 5 herë zgjedhjet. PS me energji të reja nga Frokçupi. Ditën e hënë, tre partitë e mëdha në vend dërguan në KQZ listën e kandidatëve për zgjedhjet e 25 prillit. Si lexoni emrat e përfshirë për herë të parë dhe renditje në fund të listës fituese emrat emblematik të PS-s. Në emrat e rinë në lista ka dy shfaqje dhe dy fenomene. E para, që Partia Demokratike ka thuajse të njëjtin ekip që kishte në vitin 1997, ku pësoi humbjen më të thellë në historinë e saj, ndërsa Partia Socialiste ka ndryshuar mbi 35% të emrave të parlamentarëve. Kjo dëshmon se kemi përballë një politik me njërën anë të lodhur dhe anën tjetër në makinë. Kryetari i PS-s dhe kryeministri Edi Rama u kërkoi kandidatëve për 25 prillin: "Vraponi, vraponi për të realizuar punët e shtetit, për të ndaluar rrezikun dhe për të fituar mbi 78 mandate." Do të thënë, në majorancë ka energji, ka entuziazëm, ka qëllim. Kam frikë se Partia Demokratike ka mbyllur ciklin e saj. Nuk ka më energji politike. Mandati i tretë i qeverisë Rama do të thotë një rishikim dhe ringjallje natyrshme e fushës politike. Ndoshta rishikim që krijon energji të reja, ndoshta një mandat të katërt që përsëri dëshmon për vitalitet. Emrat e deputetëve senior të Partisë Socialiste që janë vendosur në kufirin e rrezikut të listave është fenomeni që ndodh për herë të parë në politikën tonë. Ky akt politik nxit edhe një herë tjetër energji dhe angazhim të personaliteteve të vjetër të PS-s për një rezultat të thellë në zgjedhje. Partia Demokratike nuk përfshiu në listën e 2021-shit vetëm 11 nga deputetët që dolën nga zgjedhjet e 25 qershorit të 2017-s. Megjithatë, përveç 2-3 emrave që vijnë nga pjesa akademike, të tjerët duket se plotësojnë atë që konsiderohet listë normale. Si e komentoni? Le të merremi vesh fillimisht cila quhet listë normale. Listë normale nuk është lista që nuk lëviz. As elitat që nuk bëjnë asgjë nuk quhen normale. As politika korrekte që bën vetëm demagogji nuk quhet normale. Në këto kohë ndodhemi pikërisht para këtyre fenomeneve globale. PD vjen me të njëjtin ekip që ka humbur 5 herë që nga viti 2013. Si mund të besohet, qoftë edhe nga militantët, se këtu ka shpresë? Ndërsa për akademikët nuk kuptoj për cilët flisni. Ndoshta flisni për një gazetar në Lezhë dhe një shkrimtare në Elbasan, por këta nuk janë akademik. Njëri është një gazetar mediokër dhe tjetra një shkrimtare pa vepër të njohur. Sidoqoftë, akademikët nuk bëjnë politikën, thjesht zbukurojnë fushën e festës. Akademikët e njohur Romeo Gurakuqi dhe Valentina Duka janë hequr nga lista e zgjedhjeve të 25 prillit. Zgjedhjet e 25 prillit do të jenë edhe përballje emrash në listë respektive apo për zgjedhje subjektesh. Sigurisht që personalitetet e zgjedhur kanë vlerë. Vlera është që të mos jenë të bezdisshëm apo të mbrapsh, saqë njerëzit të thonë: "Oh, nuk votoj për atë debil." Në këtë pikë kanë vlerën më të madhe që të mos jenë të pavlerë. Por sistemi ku zhvillohen zgjedhjet njeh ekipin, njeh liderin. Mbi të gjitha, sidomos kësaj here, qytetarët duke shkuar drejt votimit do të pyesin: "Kush ishte ku?" Sepse këto kohë kaluam dy ngjarje të rënda: tërmeti dhe pandemia. Atëherë qytetarët do të pyesin: "Ku ishe ti kur kisha tërmetin? Ku ishe kur isha në pandemi?" Konkretisht do të pyesin: "Zoti Luli, ku ishe ti në këto halle të mia?" Varet cili është parë në fushë me njerëzit. Kjo është e tëra. Ambasadori amerikan Yuri Kim në një takim në Elbasan tha se do të ketë ndryshime në listën e dorëzuar nga forcat politike në KQZ, ku saktësoi se janë 3 individ të shpallur non grata nga SBA. Si e lexoni qëndrimin e saj dhe cilën forcë politike mund të prek dekriminalizimi? Po, zonja Kim tha edhe se mungon kuadri ligjor rreth këtij fenomeni. Vetëm shpallja non grata në një shtet, qoftë edhe në SBA, nuk e ndalon dikë që të kandidojë të votohet nëse votohet. Kam frikë se kemi kthyer në mod fjalorthin kriminal në parlament. Kam frikë se teksa thrasim kriminalët në parlament, kriminalët e mëdhenj shëtisin me kal, siç ka qenë një batutë e një filmi të realizmit.